Dhe du të thënë që e kam knatësin të jemë sot këtu, mes miqve ti, për ta përkujtu ashtu si që duhet të mandin profesor Zandragani. Them kam knatësi sepse fizikisht askush nuk është i përjetëshëm, por sigurisht ajo që farë bëjmë gjatë jetës tonë metet e pavdekshme në breza, dhe du të thëmë që në këtë aspekt Zandragani ja ka arrit të bëhati pavdekshëm për breza e breza të tanë të Shkodranit. Sigurisht unë rruj emocionet veçanta pasi e kam pas profesor, kam pas trajner, ashtu si që kam pas trajner edhe profesor Senamidani që e shoh këtu dhe e përgëzoj e falenderoj shumë, ashtu si që kam pas trajner Agim Medjen që është pak mandej. Dhe du të them se të gjithë këto autoritete, personalitete të sportit shkodran dhe shqiptar, kanë qenë një farë mënyrë skalitës, jo vetëm të fizikut, të brezave të tanë shkodranëve, por edhe të karakterit dhe të personalitetit tyre. Dhe në këtë aspekt, meritojnë vlerësimin, jo vetëm të shkodranëve, por të mira e mira të rive shqiptarë që kanë kaluar në përdurët e tyre. Sigurisht u materiali që i plot, të regoj aspekte të paharrushme të jetë të sportive tyre. Ne si fëmi i majmë mend atë shumë mirë kur flisnim për episodin e 7 penaltive rresht të realizuara nga profesor Zani. Ashtu si që majmë mend dhe e përmendnim vazhdimisht faktin që ishte i pari futbolist që kishte shënu gol në një turne gjatë kompeticionit për kupat e botës, i pari shqiptar. Ashtu si që majmë mend rikthimi në Shkodër i kupës në 72-shin, mas 26 viteve, e shumë aspektet tjera, të cilat pa dyshim, Zandragami, bashkë me kolegët e ti, pa dyshim Sabatizi, apo futbolistët tjerë, të mlej, të cilat pa të mrasin në të shikonim këtu, Olin Noja, e tjerë, kanë bërë historinë, jo vetëm të futbolit dhe të sportit shkodarë, por për hirë të vërtetës ati shqiptar dhe për te. Këtë aspekt, mendoj se kanë një ku jashtë zakoni shumë në ngritjen e sportit dhe veçanërisht të futbolit në piedestalin më të lartë, sidomos këtu në Shkodër, ku si që din gjithë, pa sport dhe pa kultur nuk mund të jetojnë. E versoj jashtë zakoni shumë kontributin e ti dhe të kolegëve ti në të mirë të shoqërisë shkodranë dhe shqiptarë përgjësi, dhe veçanërisht për këto merita dhe shumë e shumë tjera, vendosa që ti propozoj Këshillit Bashkiake Shkodër dhanjen e emrit të sheshit para stadiumit, sheshi Ramazan Dragami. Si mënyra më e mirë për të promovu sportin, për të promovu jetën e shëndetshme dhe për të mos harru dhe po për t'i kujtu vazhdimisht në vite, në dekada, në shekuj edhe ato që dhanë aqë shumë kontribut për sportin dhe për shoqërinë shkodranë dhe shqiptarë. Edhe njëherë falenderoj shumë.